Debati për ndarjen e re administrativo-territoriale ka sjellë reagime dhe në Cerrik, ku banorët kanë nisur një peticion kundër bashkimit të propozuar me Bashkinë Elbasan. Qytetarët të Cerrikut dhe zonave përreth po firmosin dokumentin përmes të cilit kërkojnë ruajtjen e bashkisë si njësi të vetme dhe kundërshtojnë ndryshimin e hartës administrative. Sipas organizatorëve të nismës, bashkimi me Elbasanin do të largonte shërbimet dhe vendimarrjen nga komuniteti, ndërsa ruajtja e bashkisë Cerrik do të garantonte sipas tyre një administrim më pranë qytetarëve. Peticioni pritet të vijojë të firmoset edhe në ditët në vazhdim dhe më pas të dërgohet institucioneve vendase, por edhe organizmave ndërkombëtare në përpjekje për të kundërshtuar ndryshimin e propozuar. Propozimi për ndarjen e re territoriale ka shkaktuar debate edhe në zona të tjera të qarkut të Elbasanit. Sipas draftit të prezantuar, Cerriku dhe Belshi do të bashkoheshin me Elbasanin, ndërsa Prenjasi me Librazhdin. Këto ndryshime kanë sjellë kundërshtime nga komunitetet lokale, ku qytetarët kanë zhvilluar edhe takime e protesta duke kërkuar që qëndrimi i tyre të merret parasysh në procesin e konsultimit. Banorët e Cerrikut argumentojnë se çështja nuk lidhet vetëm me kufijt administrativ, por edhe me afërsinë e shërbimeve publike, përfaqësimin lokal dhe zhvillimin e zonës. Ndërkohë, procesi i konsultimeve për reformën territoriale vijon me dëgjesa publike, ndërsa vendimi përfundimtar pritet të merret pas përfundimit të procedurave të konsultimit.